Ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Vëllezër të nderuar musliman. Fillimisht e falenderojmë Allahun e Madhërisëm për çdo mirësi që na ka dhënë, mas shumti që na ka bërë musliman dhe gjithashtu që na ka mundsuar me arrit këtë Ramazan. Pastaj salavat e selamet për shëndetjet më të mira ja dërgoi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve musliman që ndjekin rrugën e tij deri ditën e Kiametit. Vëllezër të nderuar besimtar, para se me fol për atë që e kam niyet me fol, dëshiroj me falenderoj Hoxhën Dhulkanin Ramadani për thirrjen dhe për nderin që na i ban, megjithëse un jam shumë i ri me fol para Hoxhës, çdo herë foli me leje dhe se mos kish qenë Hoxha Dhulkanin Ramadani dhe dikush tjetër prej hoxhallarëve, unë për veti as që isha bë hoxh. Me këshillat e tij, me udhëzimet e tij, me orientimet e tij që na ka dhënë prej në rini, unë prej para se me sos 8 vjeçaren, kom prezentu të Hoxha Dhulkanin na për dersve, për shembull më ka orientu për me vazhdu medresen, me vazhdu fakultetin, me vazhdu pastaj ma vonë për studimet postdiplomike. Dhe çdo herë ja kum pa hajrin, çdo herë na ka shty, na ka nxit me hec përpara, na ka çel udhën, na ka dhënë rastin mundësinë në gjitha xhamiet ku ka shërbi edhe këtu, si të ri, si studenta, kur o qelës për i herë Xhamia Abdul Kader Arnauti, edhe çdo herë na këshillu për punë të mëdhoja, për gjona të mëdhoja, kam fjalën për vija trasha, se në nimtësia nuk na u përzi asnjëherë, mirë po në gjona vija trasha çdo herës jena këshillu me Hoxhën. Allah e shpërbleft, e lut Allahun e Madhërisëm që Allahu t'i arun familjen, e lut Allahun që Allah t'i jap bereqet, shëndet, mirësinë këtë botë dhe në botën tjetër. Pastaj vëllezër të nderuam, dëshiroj që sonte në pika shkurta, pa e zgat, me fol pak për sfidat në Ramazan. Kam fjalën për sprovat, problemet që na dalin në Ramazan, sprovat, testet, gabimet, humbja e kohës e kështu me radhë. Pse zgjedha me fol këtë temë? Du me fol pak pika shkurta se çdo herë kur vjen Ramazani thojna, si vjet ka me lexu shumë Kur'an, ka me bë hatme, ka me prezantu namaz teravih, se kështu me radhë. Mirë po për fat keq kur vjen puna, sprovohemi me disa gjana dhe e humbim kohën me gjana dytësore, tretësore dhe nuk merrna me atë çka është parësore në këtë muaj të shenjtë Ramazanit. Ramazani si një misafir i Allahut fillimisht, një misafir shumë i nderuar, një misafir shumë i madh që vjen vetëm një herë në vit, pastaj dhe një misafir i joni që kësi misafiri nuk mundet me na ardhë gjatë vitit, vetëm se tash, mendoj që e harrojmë çfarë misafiri na vjen dhe nuk e nderojmë ashtu siç duhet dhe humbim kohën me gjana dytësore, me rrjete sociale, TikTok, Facebook, internet, thash, me tregje, me shopping, me punë të ndryshme, me pazarllëqje, e humbim kohën me duke këshirë ligat ndryshme të futbollit, e kështu me radhë. Dhe nuk merrna me Kur'an, me namaz teravis, e me këto gjana që janë parësore në këtë muaj. Prandaj, kjo mirësi që jena në tash, sa është mirësi të njëjtën kohë edhe sprov. Prandaj, që mos bina çdo herë, sikur që kena ra Ramazan atje, në këtë sprov duhet mi hap syt dhe me e shfrytzu këtë mundësi të mirë që na jep Allahu, se janë disa koha dhe disa vende që Allah ta jep një mundësi që të bëj shumë sevape dhe atë duhet me shfrytzu. Që se shfrytzon ajo vjen veç një herë edhe mo pelat kthehet. Vllai nderuam besimtar musliman. Çdo herë gjatë historisë ka ndodhur prej të Ademi alayhis salam dhe te poshtë. Ademi alayhis salam ju ka dhënë një mirësi shumë e madhe që ne halos e kena shiu, inshallah Allahu na mundson ta shijojmë. E ka shtinë në xhennet. Dhe ka thonë krejta i kijet lejume përveç një pemës, ja ka cek. Ajo pema konë sprov për to. Dhe aj me bashkëshortën e vetë, dhe më thonë kanë rëmë këtë sprov dhe Allah i kanë nxjerrë prej xheneti i ka prunë këtë dunjau. Ka konë me të vërtetë sprov e madhe ti me hinë xhenet pastaj me dalë, me shiju xhenetin dhe me dalë prej xhenetin, këtë dunjau të që është me thonë, të poshtër dhe të ullët. Pastaj tjetra, Nuhi alayhis salam ka pas jetë shumë të gjatë, 950 vjet, vetëm si pejgamber. Mirë po i kanë besu një numër i vogël, thuhet 18, 40, 80, dhe me thonë
ma pak ma shumë që ati dikun. Nuk cejken diçka ma shumë, po për 900 vjet e 50, me hajt pezon atë numrin më të madh, 80 veta, janë shumë pak, për shembull me besimtar musliman më bo për 900 vjet thirrje në Islam. Mirë po kjo ka qenë sprovë para atë. Tjetra, Ibrahimi a.s. e dini ka qenë miki Allahut, i dashuri Allahut, Khalilullah. Mirë po, ka thonë një herë o Zot, nëse ma qonë një djalin e bëj kurban për ty. Edhe Allahu mas një kohë ja ka qu djalin, Ismailin a.s. dhe mas një kohë, kur ka zonë më rrit, ja ka qu në ndër që i dush me prej djalin. Edhe Ibrahimi a.s. e ka marrë këtë urdhën ta çojë në vend, edhe ka marrë me prej djalin vet. Mirë po Allahu sa ka lanë me prej, ja ka pru një kurban. Edhe ka thonë në vend djalit prej kurbanin. Dashnia me Allahun është një sprovë në veti, se kur thush unë e dua Allahun, Allahu të sprovon me qatë pretendimin tënd. Edhe me thonë unë e du pejgamberin alayhis salam, Allahu të sprovon. A e don për një me, a e ki vetëm pretendim. Pastaj tjetra është Davudin alayhis salam, Allahu e ka nderu që ka qenë një gjykatës shumë i mirë, shumë i mprehtë, dhe ka gjiku shumë mirë. Mirë po njëherë prej herave, ka nërë dy persona, njonin e ka ngu, tjetrin se ka ngu, që është ceket në për transmetime, edhe ka gjikue, që shqitojnë ato një anëshëm, edhe ka gabu. Dhe Allahu e ka qërtu, më njëherë është pendu, ka lip falje, dhe i ka rigjiku për zditi, i ka thirë ato, këthejni prap, edhe i ka rigjiku, tani ja ka thonë hakin çdo njanit, që shë odeshë. Sulejmani a.s. o konë ndër mbretërit më të mëdhej të botës, e ka sundu e lindin perëndimin, edhe normal pejgamberi Allahut, një herë prej herave e ka vanue namazin e iqindis. Thuhet se o kon duke i shiquar disa kuaj të rocës mirë, dhe o habit ja ka marrë pak kohën, edhe nuk e ka falë në atë kohën e parë sahin iqindia, sa e ka falë mbrenda kohës, mirë po sahin iqindia. Dhe ka thonë, mjeri unë që ka bona pejgamberi Zotit ta vanojnë namazin e iqindis. Ai nuk vjen shprehje me lanë, mirë po me vanu pak prej kohës sahin. Edhe o pendu, ka lip falje. Dhe më thonë ajo mbretnia madhe, parat ka qenë sprovë. Gjithashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam o konë pejgamberi më i dallum, më i veçum, më i mirë te Allahu, njeriu më i mirë për gjithë bijve të Ademit, dhe në fillim të davetit e dinin Mekë 13 vjet ka thirr, pak njerëzi kanë besu. Edhe përkundrazi, familja rrethi i Xhan, qyteti vet kanë ndesh me mbyt, kanë ndesh me shtim burg, kanë ndesh me dëbu, e kështu me radhë, kanë bë kurtha kundra atij. Dhe pastaj megjithse ai ka pas Kur'anin për shembull, e ka pas Kur'anin për argument, ka pas mucize, ka pas mrekulli, edhe në fillim ka pas pak ndjeksa dhe ka pas shumë kurtha që kanë ndesh edhe me mbyt. Mirë po Allah pastaj e ka nderu, ka bë hijret në Medinë, atje e ka quat thirrjen në vend të Allahut dhe sot Islami ka mbri këtu edhe në gjithë botën. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shokët e pejgamberit, sahabët e nderuam radhiyallahu anhum, i ka sprovu që kur kanë shku në umre, pasi që shumë vite s'kan mujt me shku në Qabe, as për haxh as për umre, mas shumë viteve Allahu ja ka mundësu me shku. Dhe njëtën kohë i ka sprovue me diçka prej gjahut. Sepse në Qabe, në vendin e shenjtë, nuk lejohet gjahu, as një farë lloj me kanë. Jashta në vendet tjera, që është një gjë e lejuar, mirë po në Qabe nuk lejohet. Dhe Allah këtë ka thënë në Kur'an, kapitullin El-Maide, surja El-Maide, surja e Sofrës, ku thot Allah i madhnishëm, ja ju alladhina amenu, o ju të cilët keni besuar, le yabluwannakumullah. Çto është ajo pajta? Le yabluwannakumullah. Patjetër, kjo fjala le, kur vjen në arabisht, është për përforcim. Me patjetër Allahu do t'ju sprovon. Edhe na tash si besimtar, siç është thonë në përdo vende, i çmendur është ai që mendon që jeta ka mi kalu pas prova. Jeta është e të gjitha mes prova, po tash varet njeriu si kalon me ato prova. Allah do t'ju sprovon juve me diçka bishejmin e sajdit e nalu aidikum wa rimahukum. Diçka prej gjahut që e kapni ju me duart tuaja ose me shtizat tuaja. Li ya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Që Allahu ta nxjerr në pa, ta nxjerr në shesh, dhe që ju ta mirëni vesh kush i frikët Allahut në fshehtësi. Allahu e ka thënë këtu që Allahu ju ka sprovu juve me gjah, sahabët, pa dhe gjithë njerëzit.
pas sahabeve. Na tash, çket Ramazan, po edhe vjet, edhe Ramazan atjer. Çdo herës kur vjen Ramazani, dije se na jena në sprov. A kena me e shfrytzu Ramazanin siç duhet? Apo kena me ron sprov sikur që bina çdo vjet? Thojna kam me lexu shumë Kur'an, kur vjen puna bavaki, as një hatme se ne lexoj. Kam me fal namaz teravije, bavakije, në kohën e namazit teravis nuk del për shkak një serialit, për shkak një futballit, për shkak diçka tjetër, ndaj lojë, ndaj punë, ndaj kështu me radhë. Edhe sprovomi çdo Ramazan me këtë çështje. Pse nuk mushna me mend që Ramazanin ta shfrytëzoj maksimum, se ja tash e kena mundësi me e shfrytëzu këtë Ramazan, ja kur. Sikur është cek, në këtë muaj, është një nata më e mirë, nata e Lejletul Kadrit, nuk ka natë më të madhe. Në këtë muaj ajo është natë më e mirë se 1000 muaj. Në këtë muaj Allahu lëshon më shumë të rob prej zjarmit të xhehenemit, i liron prej zjarmit të xhehenemit. Në këtë Ramazan Allahu i fal më shumë të njerëzit, edhe janë të hapura dyert e xhenetit, janë të mbyllura dyert e xhehenemit, janë të prangosur shejtant. Këto mundni me vrejt shumë kollaj. Për shembull, para Ramazanit disa njerëz këtë nervoz të i fol. Aty mi thon mirdita ose mi thon të çabona e mirit duket sikur mi thon plaç. Ata është përkundrazi, ai të foli pari, se ato të lidh, ato të kuç, të lidh. Ai të përshëndet, çishi, ai e mirë, çka bën? Para Ramazanit këtë ndryshe. Pse? Se tash një sebe plus e kena që jena pak më të lirë me arrit kënaqësinë e Allahut. Kështu që ta shfrytëzojmë këtë misafir të Allahut, Ramazanin, muajin e bekum, dhe të bëjmë vepra të mira sa më shumë dhe të lutemi te Allahu që Allahu na fal mas pari, bëjmë taube, pendim sinqert, me zemër të pastër të kthehemi Allahut të Madhërisëm, të lexojmë Kur'an sa kena mundësi, bëjmë ndaj hatme, namaz natë sa më shumë, sadaka lëmosh sa më shumë, vepra të mira sa më shumë, iftare nevojtarëve dhe familjarëve dhe dashamirëve dhe shokëve dhe gjithëve sa më shumë, sa kena mundësi me takat normale, ajo nuk është ta mundoj vetë njëri sa s'ka mundësi, me mundësi sa ka mundësi, dhe ta marrim për shembull pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thuhet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khair min ar-rihil mursala. Kan thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çdo herë ka bën mirësi, mirë po në Ramazan ka bën shumë më shumë mirësi në çdo aspekt, me iftare, duke lexuar Kur'an për natë, edhe duke fal namaz shumë për natë, edhe këta mirësitë që ta mërmendja i ka bën, edhe më shumëti në Ramazan, ku për çdo natë ka lexuar Kur'anin, ka ardhur Xhibraili alayhis salam dhe ja ka lexuar Kur'anin, edhe ka qenë më i dobishëm dhe më shumë mirësi ka bën se sa era e shpejt. Era kur vjen ai dallon dikan, era i fladit të gjithë, i fladit malet, kodrat, fushat, njerëz, kafshët të gjithë, edhe kritëve ju bën mirë. Pejgamberi më shumë se sa era ka bën mirë. Domethënë, kështu e ka përshkruajtur Abdullah ibn Abbas edhe sahabi tjerë, edhe na si besimtar duhet me kon kështu, që Ramazanit ta shfrytëzojmë në maksimum, që të jetë sebeb që Allahu neve të na liroj prej zjarmit të xhenemit dhe të na shtijë në xhenet, se shanse e mirë dhe më e mirë për neve nuk vjen deri në mot. Kështu që ta shfrytëzojmë këtë mundësi, e lut Allahun e Madhërisëm që Allahu na mundson ta shfrytëzojmë natën e Ramazanit çish është më mirë dhe ta arrijmë natën e Lejletul Kadrit dhe të bëjmë vepra të mira. Ma bëni Allah për zgjatën e kulu qauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin.